krijimin e provave të reme. Ajo është për krijimin e provave si emër, pastaj penale do të çfarë është çështja tjetër. Dhe të cilat u vërtetuan, thotë. Të cilat nuk u vërtetuan. Po pse është mburrë atë? Po nuk u vërtetuan, pra nuk u vërtetua. Pse është mburrë? Asje ky njeriu, ja mama dëgjo. Asje ky njeriu po bënte trafik droge në majtë të 2018-ës kur ishte, dhe as nuk u provua për te çdo dyshimi të arsyeshëm që ai tjetri kishte fabrikuar prova të rremë. Po mirë, po s'ka lidhje me pyetjen që do. Dhe nëse do fjalin tjetër po të them, faj këtë njeriu, nëse ne do të kishim fatin e madh, ka shumë si ai, kishim gjyqtar Solomonin, si ai, nuk do të duhej të ishte në burg. Ka shumë i pafajshëm, për mua është një lloj. I pafajshëm është një soi dhe prandaj ti përmend ato rastet e policëve që kanë denoncuar dhe kamerat kanë qenë kam folur po me vëmendje më të vogël, por këtu kur vjen një politikan i opozitës që thot, ej, ore mund ta kem dhe gabim, po kujdes, ministri im i policisë po mbron një trafikant dhe ky shkon në burg dhe ne të gjithë këtu themi, po s'ka ne provë që ka ne gjë tjetër që nuk ka ne provë. Ai ka shkuar në burg, po ka shkuar në burg dhe ai i denoncuari. Pra, ai ai që në që ndodh denoncimi, nuk ka se ka ndonjë ndryshim të madh. Kush ai i denoncuari? Po pra po, ai që ishte edhe në ka, edhe ai ka shkuar kot. Ka shkuar në burg, dhe ai ka shkuar në kot. Kot ka shkuar në burg. Ka shkuar në burg. Kot ka shkuar në burg. Kot ka shkuar në burg. Jo, ai shkoi në Itali për të shpëtuar hetimit në Shqipëri dhe kjo është pjesë e një mandati. Në Itali nuk fut njëri në burg për të shkuar. Nuk po merr, mirë që shpëtoi. Nuk ta hapin derë. Nuk po them atë. Nuk të kërkon. Kjo është shumë e rëndë. Është çështje tjetër të kërkoj apo jo. Mirë, se ju e kaloni kështu si gjë normale, një temperaturë e shkuar, nuk i kërkoni të smallë. Çështja është këtu. Denoncohet më nga opozita në këto kushte. Si e shikon? Do të thënë, fushinë e opozitës për të bërë forcë, për të treguar forcë. Nëse opozita do të tregoj forcë, do flas me emra. Nëse do flas me emra për të treguar elektoratit vet që e ka forcën të dalë përballë një pushteti me fushi ekonomike, politike, me po donë fuqi drejtësisë, këtu kazusi në këtë moment është denoncimi si mjet i opozitës. Çfarë ndodh tani? Çfarë është realizuar politikisht? Patjetër që çdo njeri që do tentoj të denoncoj bandën e Edi Ramës, që këtë tutje do jetë dyfishme i friksuar. Dhe lidhe këtë dhe me atë tjetër, në unë se unë smarve shumë nga këto punë të Kronikës Zez, por dëgjoj shumë kolegë që thonë, shife këtë bisedën, kush del nga qeveria të kjo skaj e në kroqati, shiku del tu, ka marrë një vendim spaku, akoma mediat tona po tregohen të tredhura, nuk guxojnë të denoncojnë se kanë frikë, se për denoncim spaku ta ka bërë kërcënimin që mund të shkosh te Tinburg. Pra, po nuk pam që të gjitha këto raste janë thjesht për të çuar mesazhin. Boll, por na lini të vjedhim rehat, se nuk duam dhe të vjedhim dhe të dëgjojmë gërgërgërgër në përvesh. Dëgjoj, për te retorikës që përdoret dhe për rastin unë për Sardinianit solidarizohem dhe personalisht, absolutisht, por nuk është kaq gjë e vogël dhe kallëzimi rrem, për te i faktit, nëse, pra dhe këto denoncime që ne i hedhim, këto fjallë që i hedhim pas një lloj dogane, edhe këto janë në Itali dënosh edhe 10 vjetë burg, për një kallëzim të rrem. Në qofë se tjetër dënat me bërgjën të preqim. Do të thotë. Kjo është teori. Do të them diçka. Kjo është teori. Nuk them që sistemi prodhon pa tjetër viktima. Tanë nuk po mbet informacione nga gjukatë dhe jurisdikcionit të akonshëm. Por nuk mundet kursesi që të minimizohet dhe rëndësia që ka që... Asnjë qytetar, dheri tani nga dënat që kam bledhur, a nuk është dënuar, dhjetë. Jo, nuk ka shkuar në burg. Ti jemi korrekt me publikun. Pra nuk ka bërë burg. Që do të thotë, ai nuk është arrestuar mbasi vendimi ka marrë formë të prerë. Ai ka bërë pjesën, a duhet mos shkon te Salinjani? Unë po them. Tani, lutem se kam unë ndjekur këtë procesin e dosis babale e kam ndjekur dhe sikur se raportohet unë njëtën pyetje do bëja si Bushati edhe për gazetarin se ne harrojmë që aty ka dhe një gazetar të dënuar sikundër ka një politikan është edhe zoti Jetmir Oldashi të cilin e nuk e dim kush jo sepse ne po themi kallëzimi po është e vërtet që kallëzimi rrem mund të shkaktojë kallëzimi rrem shkatron jetën e një njeriu nuk është gjë dakord por mos e marr seriozisht po e marrim seriozisht por ta marrim seriozisht ta çojmë
vërtetën ta them deri në fund. Gjithashtu gjykata shqiptare deri tani nga investigimi që un kam kryer nuk po, kanë çuar asgjë. Nëse kishte një gjë që ishte në një mendje kjo ishte që Salinjani nuk duhet shkonte në Burg kurse si. Jo, pra nuk kemi këtë gjë. Ska lidhje fare. Nuk është çështja e kemi një mendje për rastin Salinjani. Nuk është gjë. Çështja është të kuptojmë. Më intereson fenomeni, sigurisht edhe Salinjani si person. Ku ndahet në politikë pra nivelin personal. Jordan, se më kupton. Patjetër, kjo është një diskutim që mund ta bësh edhe për mediat. Portale që thonë, lajmet pa vërteta dhe të gënjeshtra mund të prishin më shumë se sa një njerëz që të bën një kallëzim tren. Jetë njerëzish. Dhe kjo, për nga pikpamja dhe për masa shumë e madhe. Portalet në Shqipëri mund të bëjnë çfarë të duan se janë media që as i kap dot edhe po ti çosh në gjykatë apo çdo portal ka një dy gazetar mrapa se nuk shkruajnë vetë ata. Po ky është tjetër gjë. Edhe kallëzimi rrem që thua ti është një diskutim shumë i madh moral për shoqërinë. Siç mund të jetë deri ke gënjeshtra po duhet. Po flasë për politikën, po flasë për traktorin. Kur objekti është se ne jemi ke objekti politik. Kur objekti është politik. Politikisht. Kur objekti është politik. Dhe kur ti flet për një objekt politik dhe ti thua që zotrinë e kap ligjit të kriminalizimit, sepse kemi të bëjmë një. Ora, do të ishte shkuar te gjykata e posaçme se ishte deputet, nuk mund të gjykojë fare nga gjykata e zakonshme, ishte histori tjetër, është skele tjetër. Po ne po flasim që ndaj politikanëve, sigurisht që politikanët janë më pak të mbrojtur, por ama janë më të mbrojtur kur vjen te liria e shprehjes. Pse? Sepse detyra e një politikani është të denoncojë. Këtë po ju them, çfarë krijoi si president? Ky krijon, shiko, opozita. Çfarë krijoi si president, se nuk ishte as i mbrojtur, as imuniteti nuk. Çfarë është krijuar që vazhdon tani fabula me Gazbardhin e Merat? Koncepti që ne kemi që opozitari është vetëm një që është jo në pushtet, është gabim, sepse në një qytet, në një parlament normal ka opozitar dhe nga majoranca. Pra praktikisht një opozitar, po ka opozitar në kuptimin e kundërshtimit, që nuk është dakord me çdo gjë që vendos partia e vet. Pavarësisht se këtu, që do të thotë, ky lloj fenomeni praktikisht një njeriu i cili ka vetëm fjalë opozit për të bërë kundërshtimin apo denoncimin praktikisht i mbyll gojën. Praktikisht i mbyll gojën. Mirë. Po, sepse okay, lezi, një vjehë hop do ndaj pastaj rreziku nga mos rreziku. Çfarë u prodhua politikisht? Natyrisht është bërë më e vështirë, ë, për njerëzit e opozitës që të denoncojnë edhe të kallëzojnë. Kjo është e para. E dyta, duhet kuptuar mirë, ka një sër vendimesh të gjykatës të drejtave të njerëzit që flasin për një nivel të ndryshëm të tolerancës ndaj politikanëve dhe qytetarëve të thjeshtë. T'ju jap një shembull. Nëse dikush formulonte larqoft një akuzë për ju 3 vjet më parë kur ju ishit në parlament dhe e bën sot, nëse erën e parë nuk do të merrej në ndjekje penale, sepse ju do të duhet ta kishit teorikisht lëkurën më të trash, sot do të merrej në një gjë të tillë. Po prap se kjo është shumë e çuditshme, folëm 5 veta këtu dhe nga mua që thash që Burgosi është një krim deri te ata që thanë që është një gabim që mirë nuk ishte të mos ndodhte,